A kthehemi tash? Po kthehemi në studio, edhe në fakt flasim për diçka që po e përmendim shumë shpesh edhe në program, edhe në fakt edhe po ofrojmë edhe, si thon, opsione për ato vende që munden me u vizituar nga bashkëqytetarët tanë, nga mbrëmtarët edhe nga të huajt, pra në Kosovë edhe për te. Në Shqipëri po sot po flasim për Kosovë, ku fluksi i mbrëmtarëve ka qenë një infuzion absolutisht për hotelerin, për gastronomin në përgjithësi. Një lajm i mirë është që ka një rritje edhe të turistëve të huaj që vinë e vizitojnë vendin tonë. Kjo është një lajm që duhet me u potencum. Flasim me Hysen Sogojevën, që është udhëheqës i udhës së hotelerisë dhe turizmit të Kosovës. Mirëmëngjes, jemi së fjalë, Hysen Sogojeva. Gjithmonë ku flasim për tema tilla, nuk mungo, sigurisht sepse e një fushën. Që mendim ke për sezonin si vjet? A kishim bereqet? Po, drejtë mi e thonë, pak si me vënies ka fillu. E vërtet, po, ishte sezonin. Për shkak të disa rëthonave të cilat janë kanë si aktuale mbak ma heret, dhe thëtë. Mirë po, me gjithate, në përgjësi, kjo fush, gjithësht kjo veprimtari është e kënaqshme, për arsye se e ka arritat nivelin e pritshmërisë. A është më mirë se vitin e kaluar, ose se vitet e kaluar? Se nëse bëjmë krahasime, çdo vit ka rritje. Çdo vit ka rritje, për shkak nëse krahasojmë 2022-të me 2023-ën, e kemi dikun rreth 29% rritje, në total. Po flas edhe me ne qendrimet, edhe me vizitorët. Të bashkëqytetarëve apo të turistëve? Total, të turizmit, përgjithësi. Do të thonë dikun rreth cilët, rreth 29%. Sipas statistikave, do të thotë është një, me krahasu me qeshorin e vitit kaluar, me qeshorin e këtij. Apo flasim qeshor, korrekt, apo deri tash? Qeshor, dhënat statistikore, se s'ka më tre, do të thonë, nxirën. Kështu që nëse i referohemi kësaj, sepse ne do të i referohemi Agjencisë Statistikave, sigurisht. Edhe na del që kemi rritje, por përveç kësaj shihet edhe në teren. Për shembull, është një infuzion mjaft i madh, do të thotë sidomos për këtë pjesë të veprimtarisë që ka pas probleme të kamshme, të fillu prej pandemisë deri më sot, po megjithatë çdo sezon, do të thotë çdo ky tremujosh që është i verës edhe festat e fund vitit janë të mirë se ardhna, sidomos për këtë veprimtari, për arsye 29%, 30% gati janë shumë në raport me ta zëpëriu vërë një total, dhe të të po, e shumë, po, bili, bili, po, që shpjegohet kjo? Nëse nisim ka statistikat i morim prej 200, dikun 209 hoteleve, gjithësisht objekteve hoteliere, aty që japin bujtje. Se nëse i analizojmë njësit e akomoduse, të e në hotelit, motelit, hostelit, gjitha që jepin bujtja. Dhe për i kësoj, atat të cilat jenë para po me dhonë këtë shifër, dhe të këtë me dhonë rezultatet, në adel për 209, në adel që këtë rezultat që është satë. Edhe kemi, bile ka raste, për shumë nëse krasoj me mujë, në adel 50% rritje me vitet para prake. Më thonë, po që optimist saj për këtë kësaj? Jo, është një mirë edhe tjetër është që Kosova ka fillu në një farforme dhe bëhet një destinacion atraktiv, turistik, për njerës, për turist. Por, duhet me potencu, se kjo është falë sektorit privat. Edhe këto dhe sektorit privat, po. Sektorit privat është aji që li ka ndikur. Jo, a flasim se këto për e një si një kapitull në vete, po flasim për bashkëqytetarët, njerë që absolutisht për e themi vazhdushëm që është infuzion, hadi po e quajmë infuzion i madhë për ekonomi. I kemi edhe shifrat që kanë hargju në Kosovë. Edhe remitencat që janë rritje në raport me vitin e kaluar. Kështu që thjesht duke që, po besoj ju me ata që keni kontakte, hotelierët e gastronomët janë të knaqër, apo janë nga sezona? Po, përgjësi janë të knaqër, për arsye se më smet qenë këta në këtë periud, dhe të të është fështirë me përbalu një... Kjo periud, më ndëje, si më thonë, e bërë bilancën e gjithë vitë? E bërë një farë rivilantizimi, apo të në, e bërë një farë... Para sektorët, se në fakt ne përflasim për hoteleri, gastronomi, po janë gjithë sektorët që përfitojnë nga kjo numër ka që madhi njerëzve tonë që po vinë edhe i kalojnë, se vëllon, ditët e tyre, pushimet e tyre këtu. Po, është qaj, turisti kur të vjenë, dhe thëtë, përveç që donë me po atrakcione turistike, përveç që donë me po kapacitet hotelirit mira, normal që shpenzën edhe në veprimtari tjera, naftën e mërë... Shkon me diçka dhere aty? Dhere aty, ose nëse shkon me kërë, shkon me autobus, nëse shkon me autobus, dhe të shpenzën.
momentin kur hyn në dyqan, do thot ai shpenzon, më marr me veti diçka edhe në Shkodër si lloj pikniku ose diçka prap shpenzon. Mande çapo po mirë që po na morën në rreve familjare me vete, po na shkojnë atje edhe. Po, mësandej kur të shkosh të përgatitesh ka me vesh, edhe ato do të thonë edhe ajo ndikon që edhe pra në këtë sektor të zgjirë se përfitojnë. Nëse e kthyrim konsumin turistik, përgjithësi ndohet në nivelin 78. Po të se mazon. Kërejt e përbëjnë, 1% e kjo, 1% e kjo, 1% e... Shkenca nuk kam rima shumë se 78. A jo? Se s'ko ma shumë që kam me, se logaritet për shumë... Dëshira për shumë, qështet emocionale, e dëshira është logaritet... Konsum turistik logaritet... Se ku përdumësh, ku dëshira, e qështet... Konsum turistik logaritet për shumë... Sët për mendojnë për me shku në Bug, ose në Preval, ose në Brezovic, ose në Shal Bajgores, ose në Mirushut, ku dhe që, momentin kur ti, prej ati momenti që ti e pregadit vetën, me shku, gjdo shpenzim logaritet ma konsum turistik. Absolutisht. Edhe ujnë që e blenë. Krejt, krejt, për shumë, ose kur dhe me ulltu, do me shku në Berlin për një nxarje, në mrej Panajer, ose dhe shku, ti shka në aeroport, me qa shkëm ti në aeroport, do me thonë shpenzan, në aeroport ki me pini kafe, në aeroport ki me blet di shka, bileta është shpenzim. Kur të brisha ti e me qa për shkon, në hotel ku për shkon. I të logarit e ato të aeroplanit, ajo është kafe qefi në qiela tje? E krynë për shama të eventin që ke shku, metën edhe një ditë a dytë, së mësh me pregatit, bashën me njëherë mu këthy, metën edhe një ditë, dhe dhe më shku në teater, dhe më shku në kino, dhe më shku dikon, dhe ke këtër shpenzime, që i takojnë, konsumit të listit. Konsumit të listit, po, shumë i. Bravo, dhe hotelet realisht për irës vërtetës, viteve të kaluar, dy viteve të kaluar, më duke se kishim shumë munges të kamarierve, munges të fuqis punëtore, të kuzhinjerve, s'paku sektori gastronomis ishte pak në vështërsi. Si vjerë? Dukshëm ka qenë më mirë, edhe sa e përket fuqis punëtore. Edhe pse ande nuk është mirë, të thotë. Po, dukshëm më mirë se të kaluar. Po, që që, në sezona gjinden, apo kuptan, marrin punëtor shtes në sezona. Edhe kanë rritë rogat. Edhe normal, edhe rrugë. Edhe kanë rritë rogat, pra ndaj i motivojnë që të janë aty. Edhe për pronore duhet me pas të ashtë kjarë, që me 250, 300, më ka kalu, aja ku, duhet me pas, duhet me gjithë një farë mesi, në cëllën kish me qeni i knaqën, edhe po në dhënë, si po edhe aji që e pranë. A flasim, zëtë Sjogajeva, edhe për, si me thonë, për turizmin, për turistët e huaj, që fatë mjësisht për e theme që edhe statistikisht ka një rritje të numrit ose të interesin për me ardhe, për me i vizitu këto atrakcione që i kemi në vendit unë historike, kulturore, të trashëgimis, e të tjera, natyrore, të aventurës që ka turizm, të aventurës e të tjera. Po në fakte, ajo që është e me të kësaj, është që po në qëndrojmë pak në Kosovë. Dhe thonë, e duhet me bonë është ta ma të ebër në njërë që ata me pas ma... Jo, e kam fjallin për turistët. A turistët, po. Që me qëndrujnë ma gjatë, jo veç me qenë kalimë. Kjo guida ose paketa, cëtë, prej tërë operatorëve të cilë të organizojnë paketa, nuk mjafton të alvesh Kosova. Kuptane, duhet me pas kjallë. Jo, po me mende që duhet 2 dit, me ne 1-4 dit, për shumë. A kjo mundësi me zonë, po. Jo, se që kjo është që dhimi, dhe të e tash, në momentin kur është si tranzit, nuk ka fitim. Po brenda një dite mund ndalët në një qytet saktuar, në një vend. Por paketa tash po shkojnë si të përmbledhne. Për shamun, shkojnë në Shqipëri, Veriora atje, Malzi, Kosovë, Macedoni, do të thotë e mërë si paket 4-5 ditëshe. Po qëllimi është ne me qenë me bujtje. Tash bujtjet, fatë këtësisht, bujtjet po kalojnë në Macedoni. Macedoni? Macedoni. Jo në Shqipëri, Macedoni po kalojnë. Macedoni, pse kalojnë në Macedoni? Përshka këse me një beneficient shteti që ka intervenu. Se kompania fitan me qatë benefitit që i ka dhonë shteti. Për shamun, për një turist. Për një turist. Kosovari fitan 15 euro në natë. Për një natë, jep të operatorit për turist. Për një përsan. Nëse është i jashtëm, nëse është evropian, gjermana, holandese, i ka dirin 80 euro natën. Ta është lëgarit të 3 netë, 240 euro. Kuptani, 240 euro. Nëse organizaju në paketin 500 euro, e të njëti një të nëror, pse me arti të unë e 500, kur unë shkajt të tjetëri? E pse së mundemi ne, zotin Sukojeva, me marti njëti model të Macedonisë edhe me implementuni? Po, po, bojmë për pjekje, edhe një dritë me thonë, nuk ka televizion që nuk e, ose nuk ka vend që nuk e... Ju po, për organet përgjetëse. Por organet, në po bojmë për, dhe thonë, kemi në një farë forme, atë presionin e mirë, jërë në të kuptimin presion pozitiv për mujtë,
edhe do të na shpejtë të kemi edhe takime, do të bashkë për këto, se edhe të veshoj edhe shumë gjona janë të cilat duken si përfaqe janë të vogla, po me pak benefite ndikon shumë. Ja, po shumë Shqiprin, për shumë, 160 170% e kanë rritjen e turizmit, që nuk ka vlera, Maqedonia, se na. Maqedonia? Ba, nuk ka vlera. Qa ofron Maqedonia? Në krahasim me neve, është. Pikrisht, e po shohim çdo ditë më shumë rritje në Shqipëri, është vendi ynë, për shkak të këto reklamave të mëdha që janë bërë, për shkak të mëshat kushteve. Dikush mund të ndihet më mirë, dikush më. Është tjetër, po. Po, por megjithatë ofron, jo vetëm Bregdeti. Gjirokastra është e mbushur me turist, Korça është e mbushur me turist, Shkodra është e mbushur me turist. Po, po flasim vetëm për qytetet e tjera. Do të më kuptu, do të më kuptu. Ti je i mbushur, Albana po ashtu. Turizmi në Shqipëri, përveç që ka dy vije bregdetare, 475 km i ka prej verit dhe i njëk. Kreti ka dalën deti. Veç Norvegjia ka më tepër, ani na po në Shqipëri ka dalë, domthonë është përveç asaj, ata kanë agjencinë kombëtare. Agjencia kombëtare, llogaritne në panajirin e Berlinit, që ka qenë si vjetë, ka marrë pjesë përveç ministrit, ka marrë pjesë kryeministri. Logaritë e kryeministri, logaritë e kërë bënë një promovim kryeministri. Tash, veç që në gjdo menzja, gjdo ditë ka postime. E vërtet, gjdo ditë edhe ma shpërshme. Logaritë, në që se kryeministri Kosovës bënë postim për turizm. Po pse si më kryeministri? Sa do tjirë dhe të bojnë, nuk bujnë me mëritë. Po pse si më kryeministri? Autoriteti... Po shumë në di, sa ka qenë presidenti Ilir Meta edhe më pas, po sa ka qenë presidenti Shqipëris, ka orë disë herë në Preval edhe në Bog. I kam bajtë takimet më të rëndësishme që të përveç kësoj, bajtë vinte edhe me familje, edhe thoshte që Prevala edhe Boga specifikisht janë fantastike. Tash, efekti i një presidenti shqiptar që vjenë aty është te për i marë. Dhe më thonë edhe e ka bërë presidenti. Unë përshpër dhe e rastin këtu, për thëmë si një si kësaj fushë, e lusë kërëministrin të fillan me promovim. Vetë, me shkrimet të vogë. Me këshiltarë që i ka, dhe të tja mundësojnë që të ketë edhe kënë ndikon shumë. Ndikon në promovimin e turizmin ndikon shumë. Përveç që ne duhet me bu qmas që ta kemi agencionin kombëtar. Pa agencionin kombëtar nuk kombëtar. Që se kemi asë në... Vetëmi në rajon jemi që se kemi. Vetëmi në rajon jemi që se kemi. E që funksionën të? Absolut, kjesa është aja që mjerët me kishën me promovim, po e ka vështë një përzyrtar, vështë me një zyrtar. E bojmë e nësë të sugeva, kemi folë, të më thonë, ta shësa vjetë që flasim në për intervista, dhe kemi folë edhe për tisa qështë, e kur e keni pas përmendoj, para e keni pas edhe tem, nuk e di, të masterit ose, diçka, do më thonë, ta shë më përmirësoni, po pak rëndësi ka rëndësishme është tema, dhe keni pas përmendur Mirushën, do më teleferik, pa u dëmtua zgjë poshtë me teleferik edhe të shijohet gjithaj e bukuri. Jo, se qëllimi është... Ne, përveç që se kemi bërë atë, dhe më njemi shumë larga soj, se kemi bërë asë rrugën dërja të. Dërri qasë dërja të kemi qasë. Ajë duke u regullu, përveç puna rrugë, se puna këto bënë me projekte, sepse nga njerë ti mënuash me bo mirë, e ka njerë bënë keqa. Po këpëtë në është një vjarë populore, mënuash me bo mirë, bënë keqa. Pozitën se nuk mund është bashkrejt me prishë ambjende për me hitë, me janë plëcu dikuj me hyderitë. Mirë, për me gjithë atë e për projekte, nuk e kom përmenë edhe atërë, përmenë nësa 30 milion kushtë në projekte. Ska ndryshu kushtë? 30 milion, 30 milion. Unë endë, që edhe prapës për zërë rastin, 30 milion. Unë i garantoj qdo kuj, që me qatë 30 milion shënë, dhe t'i fut 10 milion qeveria, shamëllë, si shtetë, edhe 20 milion me donacione, me 30 milion, unë i garantoj për 10 vjetë 100 milion e nxjerë, plus në ambjetet baza. A i kemi donator për një 20 milion? Sepse turisti dhe një prejkë senet. Senet nuk ka se kur dajti, qërë, edhe ndajtë shohme i mjaftë. Ki qenë ndajtë dështë, me teleferikun t'i shohme i mjaftë, por i ndrysh është me prejkë. E unë e kumë po qdo 200 meter me ato me zbritë. Mi po ato, se tash i kemi 16 licej me 12 ujvare. Logarit e me 1800 meter distancë. Se shkon aktualisht e shumë e rëzikshme me më. Edhe të këto 3 ujvare, që shjenë shumë e rëzikshme me hypa, tje do me thamë në shumë pas një godzim. A i kemi ato 2 donatorë, dhe si mund të gjendën ato 2 donatorë tjerë me nga 10 milion? Që pojëzëm 10 milion i dhaqin. Nuk janë shumë, ne këna u brëzëvicin për 20 milion, ta është lëgajti kër 410 milion ka qenë projekti, për 20 milion e kemi u, kër i ka nëllon 390 milion,
nuk janë shumë. E si funksionon ato operatorët vetë që shesin aty gjëra që i presin aty? Shtetet nuk janë shumë 20. Jo, nuk janë. Jo, unë e përmenda vetëm përfitime, nuk po thonë, nuk po thonë. Nuk po thonë ndim. E përmenda mirushën për me dalë të potencialit që kemi, domethënë paramendoj, kemi një mirush aty, po kemi edhe plot potencial, potencialet që kemi pothuajse të pashfrytzuar ose pak të shfrytzuar, janë kapacitetet. Potencialet. Ideja është a mundemi nëse i shfrytzojmë maksimalisht edhe përkushtohemi me pas mundësi përfitimi? Potencialet turistike që i ka Kosova, në krasje me sipërfaqen që i ka, neve na kanë lërmi shumë shtete. Nëse këshëm e shfrytzu, jo 100%, nëse këshëm e shfrytzu 60% kësaj. Na këshëm e qenë kërë. Po, sigurisht në turizmi malo? Sepse gjitha format e turizmit, përveç ati i bregdetarë që se kemë dinit, mund të organizohen teknikë. Mund të zhvillohet. Ku mund të zhvillohet? E si të mështë trend është zhvillimi i turizmit rural. Sa më sarani është trend. Si agroturizm apo? Në përgjithësi, që aja e përfshin dhe të turizmi malor, që i përfshin turizmi rural dhe të ne... Ku mund të bëhen investime urgjente edhe që kishme qenë një pik referimi për njerëzit edhe për ne që jetëm këto? E para punës, se ne gjithë të djele, gjithë të sune dali me familje tona, po shkujmë hajte një restoran që aty ndështë përtoj me shkute një bukurin atyrore që i kemi, fatkecisht nuk e dim. Ku do të mund të intervenonim me urgjens? Si që një, në para dy dite e poshtë, keni pas mësafir një që ka qenë me majet i kështë. Po, e vërqet, dje. Dje, dje, edhe bashkë më rëndë. Gani Alili. Po, Gani Alili, një alpinis po ndukët ki. Po, alpinis. Edhe, shë qenë, veç ajo po, veç ato të regon se që është Kosova. Ku do të investojsh? Ku do të investojsh Kosovë e ki 3 fishin, 4 fishin në nxjerë? Se turizmin, shqa, ti kime zhvillu si destinacion, u kry puna, në momentin kër e zhvillan, pare ti ki të gashme. Nuk është kjo, hadhe të bëjmë të cilin një fabrike, të lëndën e pare, të sigur e punëtor, jo. Zhvillu si destinacion, pare ti ki kesh. Është i vetëmi sektori cili ka fitime më të mëjë. Edhe që i këthen shpita. Nuk pe kupton shtetë e ande që turizmi është një veprimtari shumë. Sektori privat, se për shumë, janë disa, ju e përmendet dhe majera, që thatë falë, sektori privat kemi rritje të turizmit, apo jo, të qërkullimit të turizmit në vendin tonë. Sektori privat, apo e bën punën e vetë, se kemi njërës realisht që kanë potenciale, po duke që nuk e kanë opcion për një x-arsyje, se dipse. E ka po që dal nga dal, e ka po që me zhvillimin, se kur të fillon me një biznes, me të pare nuk më janë qëllat. Edha e dal nga dal, dhe të të zhvillu, të e ljup klientela, se klientela të përcakton ty që ka dal. Për shama sot e kemi tash më bogë, e kemi atë hotelin e mirë që është ndërtu. Adin që ajë qysh tash kanë me kërku, unë isha për njave në kalume, unë isha njave në kalume, atyete, tash kime pa për shama, tash kanë me fillu rezervim për dhime në atyadi, qëfar atrakcioni turistike, ose qëfar pomje ko... Një investimi madhë, po që absolutisht janë dhe shumë shpejt. Shto që sektori private ka bu të vetën, por tash, nëse mjarë me kritiku, por shtetit duhet me indirun... Që po kërkon sot konkretisht për shtetit, për shambë? E para duhet të vëshën me ek. Të vëshën me ek? Në ku? Në akomodim. Në akomodim. Që me në raqënime të akomodim. Edhe në produkte ushqimore, do të në produkte të bazë. Logarite për shumë, në produkte të bazë, sot një përfaqësus ose një pranar, nëse shkanë me ble, deri dje, sa e ka marë, kafen, sa ka marrë bazë, dhe tëtë, si mas një analizë që kemi 52% kemi rritje të produktet. Shteti më thotë nëse heqe edhe të akomodime, edhe të kafe, edhe të produktet, ku me imbledhën tatimet? Po, jo, nuk logaritet ashtë, se ti prap i merë tatimet për i këtyne që punojnë. Për shamull, në kemi pas një take me Ministri Murati edhe në momenti kur ka qenë zbritja tatimet e të vëshës, dhe të të prej 18-8, thaj këm hup 18 milion. Vëq për shkak që saj këm hup 18 milion. Dhe të thashon, drejtën me thonë, unë nuk jam ekonomis, po s'ka logik, në momenti kur punon biznesi nuk ka humbje. Se tip, në qovë se si kjerë që redhon që ato 18 milion, ata këshin në ra krejt për toke. Ka hemi marta një tjerë. Pra ndaj, në qovë se... To janë emergjensat, në rëpërimi, adicionit, edhe të vështërajt. E kemi diskutuar të, akomodimin e kemi pak të shtrajt. Akomodimin është në basë konkurences. Nuk ka... Që s'kemi shumë konkurences, po?
Këtë Kosova, se e këmë përmenë shpesher, në bazë statistikave, i ka dikon rrëth 8.000 shtetër. 7.500, 8.000 shtetër. Dikon hadit 2-13.000 dhoma, 2-13.000 shtetër. 7-8.000, tash, me 7-8.000 dhoma, një hotel i ka në Turqi, 5.000 dhoma i ka një hotel në Turqi. Tash, logaritë, tash, se ku jemi. Tash, konkurenca e bën të vetën. E bën konkurenca e bën të vetën. Pra në rajon, nuk janë asa tjertë ma mirë, përveç Shqipnisë, veç pjesa e golemit do të t'i ka, i ka sa krejtë na. Uroj të bëhet çdo ditë më mirë dhe të na zbresë që të vëshoja mënyrë veçantë për qindja, për edhe me agjensioni po e po, janë emergjenca që duhet për... Edhe me kalu për fjallë me vepa, se kemi, ka potencial komunicipse. Dretëm jeton me legislacion nuk jemi ishtasht keqë, dhe të me legislacion, dhe të është ligjit turizmit, me uzime administrative që po kryen nuk është keqë, po investuot bile edhe në zonat... Por edhe njerë është përgjë rasën, pa agjencion komtar nuk ka promovit turizmit. Agjencioni komtarar është bazë për promovit. Në momentin kur nuk promovohen vlerat, ato nuk duken. Edhe mirë e thatë ju, le t'ja nisë kryeministri, edhe gjithë në tjere që kemi për obligim. T'ja nisë i pari, edhe sërëzisht gjdo postim i ti, vlen ndoshta sakrit, na që munohme me mbu anër, përshka këse vetë pozitë ati. Sigurisht. Faleminderit shumë, zotë Zogojeva, që ishe.